Ha, që po vjen ky regjisori, artisti, skenaristi, Ani, po braktisja e vjen nonës. Edhe që qani, na të foli me Avash, rishti. avash, Ah, avash, që jemi avash, ri- Alo. si jeti, Qa ai ki ri, kështu? kështu si? Qa ki kështu? O smut bre, ja. Kush të ka qko kërdhu këtu? Që punën që po hi pa thirë, kam ju kalzu ma vënë, që ta që ta kry. Që kam hi pa thirë. O marova bre. Ha? Smut bre pikiq me vashko bona Jo, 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 pe kiq Qysh ma mja bo, bre? Prej kurrizit Qëtu, tuj, qëtu, prej që, qëtu unazave, prej... Mi ka qitë mjeki do kukra. Qfare? Do fërasi qira, që i thujnë. Po? Ti pedin, që Po të dhe? të përdor. Po shumë mirë, janë shumë Mirë, të efektshme ato. të efektshme, na em, po që shkam ka qitë, o, na em, o, Pa që to e ke përzije! qysh me përdor, thonë em. Pa që to e ke përdora? Kjo për ty hata lak maj ma se le për mu që Po ko na em, tha përdore, te ko marrë për kalle dhe po këqyri, po lexoj me ton. Ha. Për që të sens, miq me bo grishta të vogla. E, atë që për mas? Ja, ja, pa e të luna. Për që shtu miq me rëqipë ta jap se ja, ose që ja shokëve tu aty në doktorëve, që ma kanë qitë, i kishin një 3-4 shokë, doja Po. për gjyshtë që, se kallaj pjav qitë një pacientav. Po pse s'pe dhen pak me bo ma të hollë? S'bën, tha veç qështu Edhe me do. dheze mropa. Për qështu në, së në vini mu dhe të teq, të qëfar. Oj miri, t'ka bot fola, se më konë bojt peje, së në jem. Që? Apo dok në shtë E ndritë. për çka shkon bojt pesë, për masa? Që t'ka të zë, i ka bot fola një shoqe jotja e klasës. Ha? Tha, jena konë të vogla, jena konë shkollë bashkë, po shkam, umë që ditë ke, aja i shkonë qështu që plak. Plak, sa ka që luke, e? Tha, me vonest kanë shti në shkolla, Po shka? dhe? Tha, ju, tha, ka shti në klasë me mirin, tha, pasha zotin pu. Tha, vëllaj pas ke ngel na i vjetë. Mos u konë mësusja. Po dhe njeri thash ka dal. Tha jo janë klasë e kom pas. Thash, mos je kom mësuse, tha ju, drejtoresh ju. Tha vëllaj, tha mocanike jena. E tani kur i thash Miria o Pepa, de, Po. e bukur hala po shtyjet me treja munoj, ke ka pak vish që ke përpjet mu qupi bojës, a de. Po, dhe ke je, që ku jam, që ku jam, thash, e po shalloj ty. Thash, ke që ta burë, po të thirri, thash, luke, thash, e ka pos puna jote. Thash, vish, fjala luke po të kallzën. Po, ti plus, ti plus në hall me ata. Thash, para me do Miris, ai thuhet luke Miris, po shalloj. Po, valla, jo, Ja, thash, mi tho mu Miris, s'm thuhet, jo, mi tho po, jo. luke, thojnë ka katranun kalimi. Po, A de? u publik sa shtu bre? Pasha zotin po. E, ka gjetë, thash, ka ki këtu, thash, ti që u plake para Mirise, për me, tha, na konë Beograd, kër na konë vogla, tha, në Eksuzion, tani na konë, tha, në Sloveni, atë po të kujtohet të shpella, po. e keni vizitu, Ha? Miria, tha, ko me do kule, një asit princ, me e mo, dha, ko pishmime, tha, po shumë e re, ja keni hongër bukën në Sloveni krejt, a ju kujtohet? Qëre, krejt po të besoj veç aty të kulët jo. Ja, se di, Që tha, aty këse të kulët kulët jo. komtare veshje, më falë, veshje E, Veshje komtare. kombëtare është diçka tjetër. Ku ja keni hongër bukën krejt ato, janë ju kanë prua pet sloven bukë, se shqiptar të hongër bukë. Po dhe. Po, E- hajde pe pranoj edhe qëto. Edhe se këtu s'pe di. e shka më tha, tash, që ata Hajde. dojsha me dolë që tu. Ah. Tha, bëni të fola Miris, tha kallzoj që një javë dit, kena flajt bashkë, tha me një dhumë. Ha. E edhe mi kallzu Naimi se li mu livdaj ke the ke Pa, unë që në pa, kom pa, flajt me ajo. Mirin, the ke, me thotë që pas ka flajt edhe dikush me to para të. Jo, i sot. E, tha Mirin, qysh me bon roni si aja. Thash, o, do të punë, thash, Miria ka një muj dit, hanë veç salat. Thash, sa bo këtë, ju kish unë, një tepsila knure, kishin pru kishë shis Miri. Nglap, e, nglap, e, nglap. Thash, e shka u bu që ti u plake Miria jo, e tha, e ka burrin doktor, tha, burri banzoj, tha, burri tuj. Ha, qa? Tha, jemi, tha, na ka mytë të bo punë, tha, aja mjekin të kryt, tha, për natë, tha, e bë kontrolën. Thash, për ata e di, se thash, e di, na jemi për natë, mëse ja bof kontrolën, bile tensionin ja marrë. Se kur jem koj vogël që ka zej publik, tha i kam koj si, Po. unë e shkoj se agje na jem me najtë, edhe s'ka di, isha i vogël sa trua, ca ka që son shpi, isha në dhomë t'vjetës, kur isha, këtë ja mo tensionin. Njeri ato në dorë, na imi atë senin që e frym këtu, agje na jem që ka baban, the këtë ja moti të tesmiri Po dhe tensionin. tensionin. Po, se Qa ka hongër- matët në dorë? Ka hongër the ke pite. Ani, mas një jave ish kanë shku 8 vet kjo. Po. Edhe e zatet atë të Maria merr, njerë mi dha. Tha, ha, qa ka trej, thash, ku gjo, do groh, thash, janë komenaj të Naimi, ja mat ke tensioni si kur tyje. Pas kom ditë gjo, si janë shku natën, për ma, të shku mas bombona. Vish kom karkësit papushet, babi, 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 po rren. E runu me shpionan i forcë njeri të më me bo Edhe mirë, mos po bëj shkoni ke të keq. Naimi me Po. ma tensionin, se nuk është mirë. E, shka ta kom po sherrin, t'ju ka të edhe diçka për Naimin se Jo, ti sherrin, ti sherrin Ja, ta kom po sherrin, se këgjë po më vetë, a je martu, a je A përse veç që ja nise me fol me mu drejtove, tash, tha, të Po me ti valloj, po te mjeki si që ka ishtë mene dhe dhomi. E llogaritë ti edhe me shti mrapa që ato. Që të pjalon drejtorit, a që më të A drejtorit? Të, qëre, ti je doktor. Po. Dhome të të dhimë si që ka ishte mjeki të men. Po, edhe se je keq. Po, kjo është mjek, po ja kom po sherrin këtina pasha Zotin. Ha. Pjo kallzoj publiku se se din. Jo, çka? Ky, të njëherë i bëjshin shminë synet me xharrah, a kon. Xharrahi s'ka pos shkull. Po? Një motor vike në përkaton, rap, cëllin shmi e zonshin, e kur ta lishin. Unë e gjithë komike, komike, ma i vogli për shmive, në unë tha, Vallaj, tha që ki djalë, tha po më dhimet se këta tjerë, tha me xharrah, i kalo sa katë. Tha me mjek po kim qef. Hajt me mjeke. U më qunë të mjeki kur Naimi. Ha! Haj, ku, ku, vish sa kish pas diplomu. Mos kallzo! E më vi, e po kallzoj se sa katëm kjelo. Vish sa kish pas diplomu, kë. Ha! Gjafsha këto, kongtore, moderatore, e ka pas të lobingën atë kon vike e kesh. A mo xharrahja? Po se kom ditën dok, me doktor me të bo dojshin tash. Po. Me këtë qitë puni shdu me bon kirurgi, jo xharrahe. Po, dhe. Po s'kan ditën njëherë. E. Hajde, po më qunë të Naimi, pe preki miqin, thash në rama, bre, se po më vje keq mu desh para Naimit, dhe vërtet është marre. Njeri më vike keq, për ti ma fort për që ta më vike. Ja, ke hajde ogje të hajde, anej, anej, ja, vallaj, thash, s'muj mu desh para ti, shka me bo, shima dritën. E bëjsha men se ta shimi dritën me ik. Trak e kanë shim dritën, po kjo më ka kap. Ha? Trak, edhe misha për mas, nej, ku më ditë jam gërmus, ma kanë gjitë për hune. A grap! Po, më shua në që hune me ke kap, ti ka hi thik. Dhe o, më shua në më hunën, hec, ja lonë këti. Po e kanë konë dritën në mra huna. Apet, ma lidhi, ma ketë, të apet e kanë shim dritën, një më në më ikë, ma kish pas kap dorën. O, dora, na Se me të kallzu vorë ka, dhe në ashtë. Ra. Nop, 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 apet, se kur bje more mu desh është e ki. Po. Ma lidhën dorën, ma kepen apet. Shumë e Trak dritën. dritën, tu më në më ikë, më këthy kënej, po ku më di shumë ka kop këtë tak, tha, leje se femën ka ka. O, na jem za djallë, më pasha zotin. E kanë kop dritën, të më kanë kop, që ashtu më kanë botu livrit synet, po, më kalon keq. Sa da asaj dite? Jo, më la keq. Ha? Tash tha mas, nësi shnoshet, me shti në operim edhe herë. Dytën herë. Ku, ku, ku. Edhe herë në gërshonin, e rrupë se ka livrit të ishin djali. Ha? Apet, s'është mirë, he, edhe një operacion, tri herë. Kak, tri herë me të bo operacion, E ku me komën me ta prej njeri si e ta citrone. Ja. E të Me bo ushtrimet. Po, po. E, dash desh ta m'ju kallzu. Për që ta s'pum po martohen edhe s'pum dujnë. Ha? Se më kalon sakat, e tash po thojnë edhe për blerën, pse s'pi rrinë gratë, o martu një herë, o martu dy herë, o martu tri herë. Blerës ju baj be edhe që kja katra, treta, se lonë s'komi najtë. A di pse? Se të kjo bo synet. E ti s'po provon hiç. Na shke, e po provu po s'po rrinë. Na shkemi bote se synet, të Naimi sakat na kalon. E kështu që e morë me thonë, e që e gërshon të burë, që dënë, po hi edhe herë në dorë tonë, po s'ki shka prejnë. Ma e që tu, se sakat na ke bo, dhe që tu, A po shkojnë apo? po veç me dritë shymë, A me- kap po ish me kap, kap. E, jemi rikthyer, kemi kaluar në momente promocionale. Ai tani më ka bërë emër në në një serial të realizuar nga skenaristi e regjisori e aktori Kalemi, Braktisja e nënës. Por sonte vjen për ta promovuar këngën e tij, zonja e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Shaip Ymeri. Hajde, Shaip, mirë se erdhe, si je Shaip? E Shaip, mirë se erdhe. Si je Shaip? Mirë. Si po kalon me serialin? Si po kalon me, ka, me Kalemin? Mirë. A është regjisori mirë? është shumë regjisori mirë. E skenarist është i mirë? Edhe ma mirë mos di ku më shku. Po, ma i mirë s'di ku më shku, ta jep tekstin qatë ditë me mësu. Qysh më, skenaristi i mirë ta jep një muj ditë përpara. Po, ajo është qaj, që ti thojnë skenarist. A që atina, po. Ata, na vjetë në të mësojnë, atë na vjetë në të mësojnë. A e të vrejt në raport me masën kur shëtit në për qytet faktin që dalja si aktor tani më, si njërin nga djemt e këqij që braktisin nanën, ka bon ndikim emri jot, të njohin tani? Po, na jemi edhe më shumë se me këngë? Po, unë shumë kur dal në qytet, ma shumë ti rinia. E kam në këtu në Dardani, këtu më shohin apo se në qytet dikun dalin, ndërsa dje isha në stacionin e autobusave, isha tu prit një shok edhe më ranë do fëmijë edhe më erdhën a bën foto, bën foto, tash po më sot problem. Me, me sa i, do të thonë është vërejt. Po, po shikohet mjaft ai, ha? Po. Bukur shumë. Po është... Sonte po promovojmë një këngë të bukur të Shaipit që quhet? Kënga quhet Çike e mirë. Çike e mirë. Po. Është nga Kush është kjo çike e mirë? Është kënga është. A kënga është? Kënga është edhe është vizioni e ka bën Platori, Plator Abazi. A se mund të them po, çuni yt apo kush e ka shkruar? E, Gëzimi ma ka sjell tekstin. A Gëzimi? Po, Gëzim Berisha. Gëzimi ka një mbiemër që ashtu, Gëzim po, Berisha që e po. përshëndesim. Tani jeton në Vjenë, por edhe ka fatin e mirë, po shkruan shpeshherë tekste, besa bën edhe këngë. Po, të mira, i bën. Orkestrimin dhe incizimin? E ka Platori. Platori. Mirë boll, se e, e, e shifja që don të na thosh. E, po bukur shumë. Je i kënaqur me të? Do ta bësh uh, klip? Ë, klipin njerë nuk mundem ta bëj, jam me një... Po bën klip boll knena ime. Po, po, po bëj, po, ajo është arktrimit, kjo është profesioni im, kjo është profesioni im knena. Po, këtu e kam edhe nga komuna e Skenderajt, që më ka premtuar që ta bëj një këngë të mirë, edhe me videoklip, Tash ta Kanë me të sponsorizu, po, komuna e Skenderajt. Po, po, e, po, bukur shumë. Ashtu e përshëndes edhe ata të gjithë. A i përshëndet të gjithë ata, a ke folë me kryetarin? Me gjithë, kryetari ajo është, e kuptohet. Qershia mbi tortë, ajo vendos. Ajo është, ajo vendos dhe më ka thonë çdo herë që i... Që bën këngë, se na, ka me të suportu. Edhe për filmin që i kem në me braktisja nanës, tha shumë, shumë i mirë, tha jem krenar që je nga Skenderaj, që ke... Që na ke, që ke hecë. Që na ke bo ne kënaqësi. Edhe neve krenar, a? Krenar me atë punë, po e... tash këqyrëm, tash ndash këne, jam duke e bo një këngë tash këqyrëm tash do ta bëj në Shqipëni. Po bukur shumë. Atëherë e promovojmë? Po, shkojmë. Na po ta lëm skenën. Faleminderit. Do të japim duartrokitjet e botës. Faleminderit Naim. Shaip Ymeri. Faleminderit. Çik e mirë. Çikë e mirë prej nga je Si ti nuk kam pa në jetë Po du pak me fol Me ty se sytë në ty me kanë mbetën Sa mendoj që me afrohesh Aq ma shumë po me largohesh Zemra ime ty të don Me asgjë nuk e ndërron Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën. Çikë e mirë çka po pret Po du zemrën me ta dhan Ruje fort se po e vret Ti për mua jeta vet Sa mendoj që me afrohesh Aq ma shumë po me largohesh Zemra ime ty të don Me asgjë nuk e ndërron Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën. E, A këna ja e. E po, ishte kjo e tëra. Flani mirë ëndrroni bukur dhe zgjohuni me faqen. Natën e mirë, mirupafshim javës tjetër.